Importet e energjisë elektrike kanë arritur në 213 milion euro duke shkaktuar një grob të madhe financiare në bugjetin e OSHE. Si pas të dënave të revistës Monitor, kjo shumë është sa 24% e të ardhurave të kompanisë dhe hendeku mes të ardhurave dhe shpenzimeve vion të ngushtohet ndjeshëm. Monitor shpreh se nëse situata hidrike nuk do të përmirësohet, atëherë deri në fund të vitit kompanisë do t'i duan dhe 70 milionë euro të tjera për të përballuar situatën. Në total, sipas një llogarie të thjeshtë, vetëm për blerjet e energjisë duan rreth 300 milionë euro nga 480 milionë që janë të ardhurat e kompanisë. Çmimet e importeve ditët e fundit janë luhatur mes 220 dhe 320 euro megavat për orë. Ato u rritën në nivel rekord në fund të shtatorit, çka gjeti qeverinë shqiptare të papërgatitur. Por gjatë verë, situata hidrike ishte në kushte optimale. Qeveria në urgjens për likuiditete e shqiti një megavator me një të katër të një qmimi që e ble aktualisht. Sasia mu e madhe rezulton të jetë eksportuar gjatë muaj gusht, pra vetëm një muaj për para se të rritë është një qmime. Kjo soli zbrasje e kaskadave të hidrocentraleve dhe për të përvaluar nevoja të shëheu të të ruar të i drejtoj tregu të lirë. Si pas të dhënave nga janari e deri në javën e partë të tëtorit, të vlera totale e bjerës e energjis në import për logaritet në 99.6 milion euro ose rreth 23 milion euro më shumë se në të njëtën periuth të vitit të kaluar.